pse nuk ju duket produktive ose pse nuk i përqafoni edhe propozimet e Bashës, të cilat janë pak a shumë në këtë linjë me ju përveç koalicionit që gjë që nuk bëhet sepse do të ndodhë ndryshim kushtetues, që edhe Bashës ka. Zgjidhore, kërkon ndryshim kushtetues. Jo, nuk kërkon, sepse e kanë edhe ajo ndoshta kërkon. Jo, ndoshta po kërkon. Kërkon. S'pari njëherë ta thashë propozimi që kanë i parë dhe kanë bërë 2017 këtë propozim. Së dyti ky është teatër, po ta them një herë. Po, hajde le që sot po e deklaroj që këtu, ky propozim që bëra vetë votoj nesër. Është teatër më shkot. Okej. Okay. Është mashtrim kot, por po ta them edhe një herë tjetër. Bëjnë variante e kaçuar. Atë fosta që vjen këtu. Ju nuk keni besim që kjo është serioze. Në diskutimet që po bëhen tani janë serioze dhe do finalizohen. Nuk po del, mor, nuk ka reformë zëdhore. Do ta shihni, ne jemi këtu, jemi publik. Mbaja se ti thon mbaj ju thoni mbajmë rekorde. Mbajni rekord ja ku po e them tani. Do mblidhemi prap. Do mbaroj afati këtij komisioni dhe do jemi këtu. Nuk ka për të pasur reformë zëdhore se nuk do Partia Socialiste. E ka vendosur aty, un po them si e shoh un, ne gjykoj njerëzit pasaj. Ju keni drejtën tuaj sot. Un po them këtë gjë. Fakti që po e mban peng, duke i lënë 7 deputetëve bashkryesimin dhe 4 antar, ndërkohë që 50 e ca deputetëve të tjerë i lë 2 përfaqësues, sa 3 ju jeni drejtën tuaj, ju duket të drejtë. Mua nuk duket të drejtë kjo. Dhe po ju them, po më nuk them për ju se kanë. Un po them që kjo më duket jo vetëm me padrejt, po ky është truku që Edi Rama po do të bllokojë dhe po përdor dikë që në këtë rast e ktheu nga komision bipartizan, e ka vetëm me partizanët vet. Të dy janë partizanët vet ata, se të dy e kanë bllokuar prej 2 vitesh, tani do ta bllokojnë edhe një vit tjetër. Iku reforma zëdhore. Tani thatë një gjë, kur nuk është opozita me kulluara. Nu, nu,